Sfarë kemi bëjmë me një vend që është bukur vend mik, që e ka ndihmu Kosovën në proceset ndryshme të antarësimit në për organizata ndërkombëtare dhe njëra nga parimet e paralajmëruara të presidentës irlandeze të tjetë zgjerimi, do të thonë politikat e zgjerimit BE-s, që faktikisht kjo është diçka që Kosova aspiron. Mirë po askush nuk mundet me ndihmu Kosovën përderisa që 2 vjet asnjë reformë nuk e ka bo. Jo vetëm që 2 vjet, po pothuajse që 6 vjet ka ngesë në procesin e reformave, nuk ka institucione, shumica pej presidentit e 8 generalët e ushtrisë janë me ushtrues detyre, Kosovës i mungojnë edhe 4 general, para mendoj. Sa drejtori, sa sekretari që është ushtrues detyre, domethënë në tansi Kosova ka ngesë në gjitha proceset integruese. Dhe në këtë aspekt, e sidomos në procesin e dialogut, e që procesi i dialogut është esencial në procesin e avancimit të Kosovës drejt BE-s, dhe në këtë aspekt e kotë është fakti që do të kemë Irlandën aty, përderisa Kosova nuk i ka kryer detyrat e veta. Nuk mjafton veç me apliku në BE e kurrë mos me bon procesin e reformave. Kosova kurrë s'ka bon procesin e reformave. Faktikisht edhe jo që ka përparim, po ka ngecjen procesin e reformave. Nuk është politikë evropiane një javë ditë përpara zgjedhjeve me i shpërndan 150 milion euro me ble votën. Nuk është vlerë evropiane me ble votat. Ne kemi ngecje, procesin e dialogut ne kemi ngecje, do të thonë nuk ekziston procesi i dialogut. Pra, që ke apliku, mirë që po e përdorim për promovim politik, mirë që po e përdorim për me fitu vota se ne po e aspirojmë bashkimin evropian, po asnjë veprim drejt realizimit të atij aplikimi nuk e ka bërë qeveria kurrë. Ne kemi humbë me qindra miliona euro për shkak të masave, për shkak të sanksioneve që i kanë vendosur. Dikush mundet me thonë po ja ka vlerë se kemi çliruar verim, po në fakt nuk e kemi çliruar verimin, as nuk ja ka vlerë. Sepse gjitha këto që kanë ndodhur, kanë mujtë me ndodhur pa na vendosur masat, po ka qenë dështim total i diplomacisë së Kosovës. Ne jemi të humbur tash edhe fondet se mas shkallëve që janë në planin e rritjes. Ne kemi hiq, qeveria e Kosovës e ka hiq Kosova nga çdo iniciativë për asistencë financiare që kishte mujt me ardhur nga Bashkimi Evropian, qoftë për institucionet, qoftë për shoqërinë civile. Kosovës i është mohu shumë të drejta që të shtojë qeveria me antarësu në Këshillin e Evropës, ku Kosova i ka humbur miliona e miliona shumë projekte që kishin me qenë jetik për avancimin e pozitës ekonomike të popullit të Kosovës edhe popullit të Kosovës dhe Kosovës, zhvillimit të Kosovës në përgjithësi. Pra, tash a është urgjente? Jemi vonë, nuk është dashur me pas këtë blokadë. A po sillen ata që i kanë fitu zgjedhjet konform nevojave që kanë qytetarët e Kosovës? Jo, përkundrazi, unë e shoh një tendencë tyre që të radikalizojnë edhe më shumë, në vend që të përpiqen që të krijojnë hapësirë komunikimi, kanale të reja me 2 partitë opozitare apo me 3 partitë opozitare, zyrtarët e saj i kemi pa duke i fy, duke i përqesh, duke i kriminalizu figurat e partive opozitare. Pra, çfarë do të kemë? Është vështirë me parashiku që do të ketë diçka të mirë Kosova nga kjo gjuhë politike të instaluar nga lëvizja vendosur.